2015 ki bo një kongë, ki pauzu, 2016-17 ki nis kongën tjetër, mandej ki nis duetet, po na po fulim për herën e parë kur ki knu. Po. Kur ki knu herën e parë? Herën e parë kom knu, kur i kom pas 6 vjetë. Edhe nuk ka qenë një kongë e imja, ka qenë kongë si kollazh i bom me kongë të hit të asaj kohe. Ka qenë një kongë e Sabri Fejzullohut, që e përmendet ti. Një kongë e Donald Alloshit, Adelina Ismailit. Edhe kom bashkët si kollazh, edhe kom këndu ti për e vogël. Ti për e vogël. Edhe mo prej asaj kohë ki lon muzikën edhe s'ki knu. Kom pas kongë her pas herë, po jo diçka që me thonë mu marë pak më Po seriozisht. qatë kongën e parë që ki knu, ku ki knu mas parë? Kom pas më duket një videokaset të Qumili, aty dhe të Naima Bazi, Telebingo. Telebingo të Naima Bazi dhe pi aty të kinal. Po. A u binde që ta le komen e keqe Naimi? Ja, s'kisha me thonë. Dhe përse që tu ka nalë karriera, du është mi zgjedhë ku me shku. Ku shu i të Naimi, kur herë s'ka bo? Sa po po? Po që aja mirëja ku metë. Ne, se mirëja ka esë, po Naimi vetë s'ka dhejtë. E kom dorës Naimin, po mi zahebatë dhe për që ata. Atëherë mirë të mirë ndërpresim për pak për shku me blokun e partë të marketingu, do të themi pas pak me engine këtu në prall me Tupan. Marketing. Nëse një jemi kry prap me prall me Tupan, jemi sonte me qiken e shretit. Veç edhe sonte i thojmë qika shretit, se tashët e mas veç engji. Jetu shkëlqy, konga 4 milion e gjys klikime, plus ta nalën tësht, Po bre, se mes mi pas nalë, për mësyshka jo. këtu hecë edhe ma shumë. Për mësyshka. A je knoqen me karrierën shëkinis? Po, jo me knoqën, edhe në njeri kur nuk i do këtë bëlla ajo qka po punën edhe qka po bën. Po si fillestare që jam, valla s'mi mua në ku, mirë po shkën, për mashallah. Pak, Shumë, a? shumë. Se disa po thojnë jo, vallaj, një ma asi po qika është fort e zoja. Jo, mundet me një mund një herë, 2, 3, ku me ditë sa herë. Po dhe po për me hecën karrierë për një herë me po ndikon edhe pamja dhe zoni kur përknën janë edhe 2 veta. Vide që për thojnë duet, 2 vetë. 2 vetë. Kur përknën e 2 vetë me 2 zona, Jo, mirë, po mënoj, unë e kom potencus disa herë edhe prapë e thëmë, që ka do që arri, edhe normal shtysa ma e madhe ka qenë mami. a do mi njek hapat e mamës. Kismet, po, Dhe me thonë, gjithmonë mas hapave të mamës. pa tjetër. E cilët hapa i pe ma shumë mama që do mi njek ata hapa? Ola, po varë tash, për shambull, kur po thëmë po merë tjerë, kur po është me në tjerë. Aeroplanit do, a? Aeroplanit. A u bo me hapa tensionit dhe me kështu, alo? Jo, halo, për mashallah, Për shumë mirë. mashallah, nuk pankohet kur Kur gjo, rritën a? bjeshka jo. Baba pankohet. Jo, jo, dhe baba, mirë, Edhe mirë. baba mirë, mashallah. E ka një lidhje ma shumë, me babën a me mamën? Me të dytë, po, qikat normal janë me nanën pak ma shumë të lidhta se ti kuptojnë sanat ma mirë, vetë është femën, je pak ma e lirë. Baba është gjithmonë me atë farë. A një lulli Karakterin vazhdo pak- këtë është ma... Jo, Luli është shumë i hapur, se Luli e qujta është të pa. Mëse qujte ti babi është një njëri shumë i Sa hapur. s'gudzon mi thonë lula? Shkan dyqysh. Jo që Po s'gudzoj, e po. ka emnin dyqyr si, a di gjithë nga kujtojt luli vëzër mi thonë babi dyqyr si mi thonë nej fmis. Në fakt e ka emnin Luan, e ka emnin shumë të mirë, Po. e nuk e di pse i thojnë Lul, veç si do qoftë. Edhe babi është shumë i lirë, shumë komunikativ, po qika me nanën gjithë është pak ma. Ma lidhë, I kanë po. bizniset bashkë. Cili ti beson ma shumë ti? Të dyve në varet për çka diskutohet, po mi besu që do që thot, që thojna me sy mshel. Jo mi besuaj apo të thot nejsan se zakonisht pëjnë të rejnë. Nuk Po vinë me thua? të kalzu sa pari kanë lidhe sa kanë është. Ti cili ti beson? Shemë me thoni besoj, e kom një problem, du mja besu që të problem babes mi kalzu se nonës. Cilit ma shumë? Me mamin është ajem pak ma pa rezerva. Me mamin. Me mamin është ta. A tu të ngu babi sot vesh? Po, S'ka der. unë s'po thëmë kur që keq për babin, ka Për dhe shembull, tema që me qofse- babin i diskutojna, po Qofse do me bujtë të naj shoqe, naj natë. Ka herë që harran mu këthy vonë në shpe, do me bujtë. A ti në telefon mamen a babën e thonë qërse për rritë i shoqe? sështë.
Së është që e kam caktu me herë me babin, herë me mamin. Nuk e ki, dhe më thonë, ku i kalëzën mas pare, që me të lonë me bujtë, mas më thonë këtha u fillë në shpe. A, babi. Babit, ha? Babi vendos. Babi kur të bunë të nej shok, atirë ty ja mamen. Ha? Pas shkon me bujtë të shok. Sa labes këna njësë me shku. Babi s'u shkon, që unë ka me shku që tash me shok, ka me shku diko. Po. Na ka laj që jemi baba, se vesim kërkom. Do të vazhdojmë një pikë të humorit me Gjuvitin. Hallo? Wie geht's? Ha? Wie heißt du, Wallon? Ich Wojciech. bin Juvit. Emre Javit. Jori Javiti u kod zhuri u kod. Ko? Zhuri. Që zhuri? Zhuri beta i sheri batë që është vicër? Syri? Po jo be Wallon, zhuri e kish emrin, e ku po vetë ato libekat e kerit për vas? Shka shkuj ka? Zhuri shkryke. Që lypet ti aty? Po Wallon, po unë jam shpallë kësi interesant, i mirë keka, për ti. Inkasant. Qasite, edhe Wallon erdi ditë shefit të shpia, tha Gjuvit, tha ki me shku, tha zhuri, tha mu të tranu për me hypë banal, tha pëti. Ja? Po de, une. Tha shpo ka dal me se une, bajromit madh, i kum hypë. Po me nëj quksh. Bajromit vogël, i kum hypë. Tha është vesh njeri manit me hypë? Tha, dush ta me shku mu të tranu qysh me këput strujen. Tha është u bo me shef, veç që ku mërë pasaposhin, edhe ku më shku direkt në aerodrum. Ku më shku në aerodrum, ku më dulli qikë për para. Tha, du është ta biletën me madhan. Tha, shqysh me biletën, a? Tha, shpo kur ti brena vjen kondukteri e marra për ti. Tha, jo, tha, që tash dush me dhanë. E mora ja dhash një letër, kur për shek kisha pas dhanë një të bërdushit që e ku më qu për thmi. E mora letër ja dhash ato që ma ka dhanë një shefja për ti. Ta shqyta shqitaki, e mor e këshyri, o, tha kokëshe klasën e parë. O, po, shtëmirë, tha shmësu këthe dhe një herë të shkolla. 3 vjetë ku gena. Edhe, tha, jo, tha mësu tut, hajde me muhe. Ku hi brena balon, sha me pa. Ketë ekstrata i shikan brena aty. I shkon ajo shkurt e gashi, i shkon si manqësh ka prizorja, i kish kapat bubajesin, për krahi edhe pleke atë kangën, pëtuta, pëtuta. Tha shqysh be qika burë pëtutësh? Që ka burë? Tha hes mërë të këshyri punë të tuja. Pa më fajtash se unë për ty e kam, se unë për vetës tutna. Pa ku shku për para? Kur pesho? Shërbete Beluli, Wallon. Kish dalë para pasqyrës, edhe kënej ki kam bashkë me pasqyrë, vetë me veti. Thash, halla, shkova një herë, thash, tja qafi një herë pasqyrën, vesh ta e ka dalë, tha, kjo është qika jem e gjelushja. Thash, se di me shirë tash, po, dertë huj, ke drejtë që po dalin. Edhe, ku përini zati kush hi, po kesh për bas. E këshyri, Mamut Ferati. Thash, hes mërë ti mu ka një mire, këshe pas emnit Mahamën, ju Mamut. Wallon, ku më shku të veni mul aty, kur ku më shku, me shoni bebe vogël aty fikall veti shkon. Ta shullë qka vogël, ku për shkon ti? Ta tuk, unë jam kina. Ta shti e kina? Ta po, e një kashorë, ta shti asa hajvanija, s'ka kshebe? Jo kina, kida. Po qaja dhe që po kreke kështu? Po. Edhe Wallon, ku më shku të veni jemi shkon me vitamina. Qysh me vitamina? Po dhe i shikon 3 karika, vitamina A, vitamina B, edhe ne ka prezore, ka gjami, vitamina C. Une, ula midis, ka vitamina B aty. Ajo qika po më thot, dush më lidh. Tha, që më lidh? Me ma boja deca. Tha, jo, tha, dush të më lidh. Wallon, vesh kur ka ardh gjeneti. Mirije brava. Ka ardh aty gatë. Tash ky ballon për gjenet po shkoj ka. O vesh kër e kumpana i babazit të ullë gatë. Tash leje se për gjenem këk shmidis. Tha, a bujna tha mi dru vena të në ti, tha, mu ullë tha gatë grujës teme. Tash nuk bën. Tha pse? Tash për që murdzu balloni,
Ta shtara shtek që më qoj, shkoj më hit, dhe jo në atje pra pashtic, nuk shkoj. Apo valon u bona peti mirë, mos të gjuviti ju ka rrit menja, për di. Unë e dola një ka gjami, mirë jene qita të beja këtu, a di që me pos gata, për di. Valon gjenet. Po qëfar gjenet e o valon? Mu duk vetja si stanis të autobusit, kur të ka njës një fmi me kajtë për mas. Pe këthej kryet, kur pesho, ajo riva kajtazi. Si e ka dhënë një gji bebës, unan beba, vidi here. Kja njëse a dhone me kajtë, ta shë dhone po tu qështu. Vesh kur ka këcy burri vetë, tha, jo, tha, bebës ta jep riva, tha, unë ta jep tyje. Tha, shë jom kaloj faliminderës. Kur pesho, valon, ajo qika po vjen me kësine, a di, bukën që pe vjen. Thash, o, faliminderës qika jemi, a bën thash vish me nëllë balonit, mi thonë ati shoferit, ti marrë gripek dhe tërshia? Tha, nuk bën. U berdi nati, valona, veç i kum dath kudrat, edhe jam shtri nga qëretit, gjatë kësaj mirijes, a më valon, ma ka që malli si qpia. Se është? O valon, më kërashke era qerapave, shpirti nga ka kënash. U këtheva mi këshirë këta qerë që shpëknaqin, kur për shok ta ketë plup, ketë rashin. E kum qenë shpejt e shpejt gjabin, edhe kum dzerë kom të jashtë. Gjomin aeroplanit, ha? Po, dhe aeroplanit e kum qenë. Vesh mi ka barë qerapat, mi heki qerapat baloni. Mas 2 minuta, kur pi shot 2 sora me qerat mija si dhe pova në krye. Kishin hi, veç i ka hi këpek latë kështu, me 2 bobica këtë. Le, mos raj. Mos raj, as gjoma balonit shelet, as mos raj. Po, anë be valon se dashta më lifdu që jam ka zhiri, ku e maj berën e? S'ku ke kon heq. Po jam ka në valon, po si u që baloni pitutëm ka rotë paktë dhe se maj berë kur gjo. Së pëmleni vla me